Në këtë edicion do të ndiqni. Është mbajtur dëgjimi publik me qytetarët e Gjakovës. Një mbëdhjet aksidente në 28 orët të fundit në rajonin e Gjakovës. Fillon riparimi rrugës së sapo asfaltuar në fshatin Bitesh. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Qytetarët e Gjakovës sot kanë pasur mundësi të takohen me kryetarin e komunës dhe bordin e drejtorëve komunal. Aty u diskutuan çështje më rëndësi, por qytetarët e Gjakovës si dhe u raportua për 6 mujorin e 2 të këti viti, si dhe planet për vitin e ardhshëm. Sot Komuna Gjakovës ka mbajtur debatin e dytë publik me qytetarë. Fillimisht këtë debat e hapi kryetari i Komunës së Gjakovës Ardian Gjini, i cili foli rreth projekteve të cilat janë kryer, por edhe atyre që janë duke vazhduar. Ai gjithashtu tha se buxheti është në rritje dhe duhet të merren kërkesat e qytetarëve për projektet në të ardhmen. Buxheti për investime i komunës shkon duke u rrit, edhe është rrit, domethënë mos harroni që për 6 vite jemi më shumë se 3 fish si vjet 5 fish. Këtë vit që po e luajmë. Me investimet që dikur kanë qenë të mësume strukturat tona edhe administrative komunale, po edhe në për këshilla lokal, dhe në është një rritje enorme e investimeve, edhe nëse kjo rritje vazhdon, edhe do të vazhdoj, pa tjetër, atyre kur i krym rrugët edhe projektet e shtrajta, që jënë të shtrajta, për cilat do të flasim sot, atyre duhet me komuniku për shkak se të njëtat mjete kanë mu investu në komunë. Një qytetar tha se në rrugën Lulzim Pozhegu ka koqës ka pasur investime. Që 23 vite Komuna Gjakovës nuk ka mujt me shtru asë një rrugë aty pare. Kështu që dëtët e gati kemi kalu në atë emisionin e televizionit 21 që edhe ne jemi Kosovë. Edhe ne jemi Kosovë, zëtë kryetar, asë një investim anë nuk është bëvë. Dhe shka është njësë vetëm 10% shko bëvë. Përgjigje mori nga kryetari Ardian Gjini. Në lagjën tu jemi duke investu e dini 2 kontrata e në të punu, kemi me vazhdu me rrugë deri sot kryhet edhe e fundit edhe te ju. E di, 2 kontrata i kemi, kanë mu përfundu këto kontrata, në pranverë të hershme. Kemi me qelë kontrat tjetër, kemi me vazhdu, nuk e lo asë një rrugë, asë te ju pa bo, po nuk pëmuim kretë. Qytetari Fatmir Berisha rënditi disa nga problemet kyqe në komunikacion, pasi i njëti tha se vije nga kjo fush. Ai në fjallën e ti dha dhe disa propozime për të evituar ngesjet në lidhje me këtë çështje. Trotuari nuk është për me parku vetura, as me ekspozu malnat të ndryshme. Shpesh automjetet në disa rrugë, ku i plëcojnë edhe norma atyra, tjetë qarkullimi një kahor, një drejtimsh. Qarkullimi një kahor dhe dy kahorsh, bëhet një analizë dhe i ka 3 të mira qarkullimi një kahor, një të keqe ka qarkullimi një kahor. Këtu konkretisht e konë fjallën për rrugën dëshmore të Lirisë për spital, ka mala gjecës. Edhe re ka keqe, edhe malësia Gjakovës, edhe pjesa e vjetër e qytetit, të gjithë që frëndzojnë atë rrugë më shku dhe në spital. Ajo objekt kërkon emergjens, ajo objekt e lypë rrugën e lirë. A që më atërë për kanë fillu o disa ndërtime tash. Mje po, edhe të gjitha struktuat e shkelin e rrugë. Pse e rrugës për që një ka hoshe? Pse? Kryetari Gjini tha se është e vërtet që komuna ka dështuar me parkingjet, mirë po shtoj se është duke u punuar në kryimin e hapsirave për parkingje. Te parkingjet në të vetura në trotuare, jam i frustrum, është dështim. Nuk o që s'kemi plane, në thonë kemi plane, po këto plane duhet me i realizu bashkë me policinë. Një tjetër shqetësim që si pas qytetarve ka kuqës po gjenë zgjidhje, është mungesa e transportit për nëzënës. Si lokalitet të si edhe imi veqë u në kretë komunën, veqë nësë kemi transport një. E dyta është që 2 vite, gjysa lokalitetit nuk ka transport që 2 vite, edhe pjesa tjetër është që 1 vitë. Në lidhje me këtë çështje, kryetari Gjini tha se komuna është duke planifikuar një zgjidhje më afatgjate, pasi situata krijuar nga operatorët ekonomik nuk po përfundon. Unë kam nisë procedurën që Komuna Gjakovës me i ble autobusat e shkollave, me një fond tonin edhe me një gjysëm kredije, për mos me pas më oksitelashe, se nuk bon më me pas oksitelashe, për çdo vjet hekim keqna
e japim paret, japim paret ma shumë se Prishtina për transport, besoni që apjo thëmë, Gjakova jep 570.000 euro në vjetë për bartje, Prishtina jep 300.000. Se na, okej, okay, na kemë teritorin ma të hapë, që t'jemi t'kjartë, kemë ma shumë fshatra. Edhe ma shumë se Prizreni japim paret, po prapë nuk na konkurojnë, edhe unë jam seriosisht i mërzitun. Për dalim nga debatet e kaluara, kësaj radhe pati interesim të lartë të qytetarve për pjesëmarrje. Në 48 orët të fundit në rajonin e Gjakovës ka ndodhur 11 aksidente me një person të lënduar dhe me dëme materiale. Nga stacioni policor në Gjakovë thanë se në vazhdimësi patrullojnë në teren për të parë nga afër qarkullimin e mjeteve në komunikacion. Në 28 orët e fundit në rajonin e Gjakovës ka ndodhur 11 aksidente me një person të lënduar dhe me dëme materiale. Nga trafiku rajonal në Gjakovë kanë bërë të ditur se drejtuesit e mjeteve të rinë të papërvojë dhe drejtuesit e mjeteve mbi 60 vjeç kanë qenë pjesë e këtyre aksidenteve për shkak të kushteve klimatike me mjegull në këto dy ditë të fundit. Këto dy ditë të fundit, sidomos ditën e diel ka pas aksidente më shumë, ku ka pas mjegull më shumë. Ditën e ndjeshmit ka rënë numri i aksidenteve rrugore dhe shpresojmë që me ngritjen e vetdijes do të kemi më pak aksidente. Nëse i marrim analizat e aksidenteve rrugore që janë duke ndodhur, sidomos gjatë kësaj kohë ku shfaqur mjegulla, kemi në bazë të gjitha analizave të aksidenteve, si pas moshës të drejtuesve të mjeteve, shihet që mëse shumë të aksidente po shkaktojnë drejtuesit e rinj të cilët janë të papërvojë dhe po ashtu drejtuesit e mjeteve të cilët janë në një moshë më të vjetër, pra prej moshës 60 e më lartë. Kapiteni Saqia ka bërë apel për të gjithë drejtuesit e automjeteve të kenë kujdes gjatë prezencës së mjegulles pasi që zvogëlohet dukshmëria. Kërkohet të gjithë ndrejtuesit e mjeteve të jenë vigilant, të respektojnë shpejtësinë pa marrë parasysh kufizimet në rrugë, shenjave të trafikut, duhet nëse ka mjegull duhet të jetë shpejtësia më e vogël, të jenë vigilant gjatë gjithë kohës, të kujdesen për vetveten, të kujdesen për të tjerët dhe po ashtu duhet që ta ngrisin vetdijen dhe të respektojnë të gjitha dispozitat ligjore që kërkohen në trafikun rrugor. Nga aty u tha se gjatë këtyre ditëve ka pasur patrullime të vazhdueshme në teren. Pas raportimit ton për cualitetin e dobët të rrugës së sapo është asfaltuar në fshatin Bitesh, tash komuna Gjakovës kanë dërmuar masa. Të ndjekim materialin për të kuptuar më shumë rreth këtyre punimeve. Komuna Gjakovës ka intervenuar në pjesët e dëmtuara të asfaltit të sapushtruar në rrugën e fshatit Bitesh. Kjo pasi që banorët kanë akuzuar kompaninë se asfaltin e ka shtruar mbi balt dhe prandaj ajo është dëmtuar më një herë. Këta të fundit u shprehen të jetë të shqetësuar, duke treguar se përveç se në këtë fshat ka pasur pak investime, tani edhe ato që po bën janë të cilësisë së dobët. Na nuk jemi njohur në këtë punim kërkun. Deri na se ta shohim në rregull. Atër janë një kënoqëtën me ta. Të shasfat dhe ka një zbëth prapë, herë kënena, herë anena. Tonë grupa grupa. Kjo nuk e di që është qërë asfalti ashtë, asfar rrugë e ashtë. Asfalti se o shtru për morë, në për lëshë, që shtu e kanë shtru. Po të rdiut më kry kretë kjo, edhe me po ku kokë si copa që si horë në mi kjepë, su ku i kjepë pantolla që shtu me bo. Sa për ju si e ljuve për shtërësi si banorë? Po na i mësum të në herët vetë. Të shtru si banjor rrugën, të në herët si vjeqit, ka investu shtetin të. Kanë mbetur vetëm edhe disa metra që rrugat asfaltohet, deri në pikën që lidh fshatin Bitesh me fshatin Shaptej, thot një tjetër banor. Edhe që tu se lidhet me Shaptej, me kuva dëshmurëve lidhet, që kjo rrugë e fshatit Bitesh me kuva dëshmurëve. Dëshani e kanë prunë dhe këtë në pikën ku ka pas programin, na Gjakova, kemi Gjakova nuk ka vepru për këtë rrugë, shtash Ardian Gjini ka vepru, edhe ka qiti kompani, po aja kompani, po që me qaj gare e shkon loj me ta. Kjo nuk është e shtu me heshë mirë.
Asi pik mirë nuk ashtë e shtu mes. E kanë shtu natën, kanë hi natën të këte, 11, 12, kanë pënjën ta. Natën kanë pënjën ta. Me drita, e kanë njën kesh, apelsat, dikun e kanë njën hull. Kesh gjëna mu shtu. Ne përmes postës elektronike kemi drejtuar disa pyetje te komuna Gjakovës për të kuptuar arsyen e kësaj gjendje si dhe kush do të paguaj shpenzimet për këtë riparim, por që deri në transmitimin e kësaj kronike nuk kemi marrë përgjigje. Banorët e fshatit Gusk thonë se tash sa ko lapidari i këtij fshati ka mbetur i pandriquar. Të njëjtit thonë se kanë bërë kërkesë në drejturinë për shërbime publike për këtë problem, në ndërkaq drejtori i këtij digasteri mohon të ketë pranuar ndonjë kërkesë për këtë çështje. Lapidari në fshatin Gusk ka mbetur pandriqim si rezultati dëmtimit të kablos elektrike. Banorët të këtij fshati thonë që ka më shumë se 2 muaj që kanë kontaktuar në telefon zyrtarët nga drejtoria e shërbimeve publike për sanimin e ndriçimit publik, por kërkesa sipas tyre ka hasur në vesh të shordhët. Pavarësisht ndriçimit, ka fshati kemi problem tek lapidari, s'ka asnjë ndriçim, kemi bën kërkesa që 2 muaj më shumë s'ka asnjë përgjigje. Kabllu kryesor është shkëput. Kemi lajmëruar prap komunën. Thotë së kemi kontrat për operatorin për me lidh kablën, është një ullje për fshat për festet fund vitit, e kështu së kemi asë një farë loj, së me thanë, bështetja për përsi lapidar. Dedaj gjithashtu shprej edhe shqetësimin e tij në lidhje me investimet kapitale nga komuna Gjakovës, për të cilat konsideron që fshati Gusk është anashkaluar. Krasim e qytetin edhe me fshatra tjerë, me asfaltimet që janë bënë, me ndryqimet që janë bënë qytetin, fshatra tjerë, ne jemi shumë të nashkallumë edhe jemi shumë mbrapa. Si me thonë, asë ndryqim edhe asfaltimi së bënë kohët e fundit, shini vetë se lëzu edhe barin të. Ndërkaq, drejtori i shërbimeve publike Nikol Leshi në një prononcim ka njoftuar se për shkak të kushteve atmosferike ka probleme të kësaj natyre edhe në fshatra tjera, por gjithmonë duke shpresuar që rasti në fjalë do të sanohet pasi të jetë shqyrtuar. Do ta shqyrtoj edhe jam pak nëse është në pyetje prish defekti unë para 2 javë, siç e dini ka pas frymrat mdhaja, më ka kriju të lashe jo në Gusk, po edhe në qytet edhe në fshatra shumë doma na ka bën. Po jem ka mundohu mirë paru to pjesë nga dole. Edhe për kundrazi që kemi një kontratë në përfundim, po besoj që në fillimin e janarit do t'i shpallim 2 kontratat cilat do t'jen për ndryqim publik. Njëra do t'jet mirë mbajtje dhe tjetra do t'jet për shtrimit 33. Theksojmë se erat e forta që mbizotruan disa javë më parë kanë shkaktuar edhe probleme tjera në disa fshatrat të Gjakovës. Por derisa në fshatin Gusk ka mungesë ndriqimi, në parku në madh të qytetit në Gjakovë ndriqim ka edhe gjatë ditës. Drejtori për shërbime publike tregon arsyen për këtë. Ndriqimi publik në parkun e qytetit të Gjakovës po vazhdon të jetë i ndezur edhe gjatë ditës. Tashmë jo vetëm ndriqimi publik, por edhe ndriqimi për festat e fund vitit po qëndrojnë të ndezura. Qytetarët e Gjakovës thonë që ky është keqpërdorim i panevojshëm i parave, pasi që ndriqimi paguhet nga taksa tona. Kjo nuk ka rregull, çore tash në ora 2 gjysmë 3 kështu me kon ndriqimi nuk është në rregull. Na pe paguim, kitruim, në dikush e pagun me kohë ditën dhez, do dikush me kohë përgjes për kitë punë, me ndalu. Oshtë mkat kjo rrimë, oshtë përnëzo ditën kështu pa nevoj. Ndërkaq, drejtori i drejtorisë për shërbime publike, Nikol Leshi, thotë se do ta evidentojnë problemin, pasi që nuk është në dieni të rastit. Do ta shqyqoj se ka mundësi me mësë janë lidhë me këto barakat të cilat janë për vit 3, ta shqyqoj, do të këshyri me ingjenierin cilën e kam të elektriks, ose me kompanijin e cilë ashtë, ta shof gjendin e ty në ashtë e lidhën me ata, jo, nësa nuk është e lidhën me ato, me siguri që do të shkusim gjatë ditës. Shqetësimi qytetarve për ndriqimin publik të ndezur gjatë ditës ka qeni shpesh nga ana qytetarve, të cilët kanë adresuar ankesa në redaksin e televizionit syri. Kur
kërkesa nga qytetarët, por barna paullzim dhe përshkrim të mjekut është dukuri që hasët shpesh në banatore. Sipas farmacistëve, ka raste kur disa medikamente mund të jepen pa përshkrim të mjekut, por në asnjë mënyrë banat psikotropa për të cilat ka mjaft kërkesë nga qytetarët. Kërkesa nga qytetare pacient për barna pa udhëzim dhe përshkrim të mjekut është dukuri që haset shpesh në barnatore. Farmacisti Labat Rizvanoli thot se ka medikamente që mund të ipen pa udhëzim, ato janë për barna për dhimbjet të leta dhe që nuk mund të bëjnë dëme të ata të cilet i kërkojnë. Barnat që i thojmë në barna OTC, janë barna që lejohet me marë pacienti, lejohet me marë pa udhëzim, lejohet me adhone dhe farmacisti, që jënë barnat e leta, parastamolli, suplementet, barnat që formë sprayt oral për dhimbje fyti, faringitet e leta virale, ato lejohet. Farmacisti Rizvanoli thotë se shqetësuesi janë kërkesat për barna psikotrope e që nuk janë të përshkruara me recetat të mjekut ose profesionistit të fushës. Shqetësuesi janë barna që përdorën, që i thujmë na barna psikotrope, janë barnat e qetësimit, angthit, depresionit, qërkullime emocionale, këto në borna që duhet vetëm udhëzim mjekut, edhe ato nga specialisti i fushës caktune, jo nga në çfarëdo mjeku. Në më thonjë në borna që pacienti detyrohet gjithmonë me recetë marrë me i marrë, edhe udhëzimi i tyre i përdorimit është shumë strikt dhe rigoros. Nuk lejohet me atë recept njëjtë pacienti marrë me marrë prapë, ku t'i në re. Në më thonjë, këto duhet gjithmonë me bo vizitën kontroluese të mjeku për katës. Nga farmacisti bëhet apel që të kenë kujdes pacientet dhe qytetarë që të mos përdorin ilaçe të cilat nuk janë përshkruar nga mjeku. Kisha fshati Dublibare ishte kisha radhës në të cilën u punua shumë nga banorët, por t'i ndezur dritat e festave të fund vitit mbrëm. Të njëjta do qëndrojnë të ndezura dhe natët novim, por të pritur mysafir të interesuar për të parë këtë vend. Në fshatin Dublibare të komunës së Gjakovës është bërë ndezja dritave për ndër të festave të fund vitit. Qytetarë të shumtë kishin ardhur në oborrin e kishës së Shën Mihillit në Dublibare për të parë se si është ndryquar oborri kishës. Don Robert Jakaj tha se festat ndikojnë që të afrojnë njerëzit më shumë dhe të ketë paqe mes tyre. Dëshirojmë që çdo njani prej nesh ta ndjek dritën e mos ta ndjekim errësirën. Është princi i paqes vet Krishti. E vërteta është drita, prandaj dëshirojmë që çdo i krishten, çdo qytetar t'i gëzohet këtij evenimentit, është festa më e bukur të cilin i gëzojnë fëmijët. Etërinë të fshatit Dublibare u shprehën të lumtur me punën që kanë bërë ata që kanë atë duket sa më e bukur me drita. Unë ju kisha thonë gjithë të rive, gjithashtu edhe më shumëve më ardhme, po diçka më të bukur, që janë festat e fund vitit, po do këtë edhe po më bukur, na mundu me bo sa më mirë, edhe mund më ardhë të mundi mirë krejtësin shpit vetë, ko vena, ko shka duen, ko dhe me ongur, shqime krejt, edhe i mirë presin, janë të mirë pritëm gjithë moment. Gjatë saj kohë së ardhjes, një përgatitemi me ndjezin e dritave dhe vizitorët të ndryshëm që vinë, me shërbim me qaja, me dhenë, bëhet atmosferë jashtë mase festive, edhe mjekpritse dhe për ashtu është një ngroci e madhe për përgatitjen e këtyre festave të fund vitit. Ndërkaq dhe mysafirët që kishin ardhur nga komuna tjera për të parë ambientin në fshatin Dublibare, thanë se vendi i ndriçuar duket për mrekulli. Faktikisht ne jemi prej Suarekës dhe jemi një grup i shoqërisë që kemi ardhur, kemi shoqëri edhe këtu në Gjakov, nuk është hera parë që vim, kemi qenë edhe para dy vitesh për Krishtlindje, atmosfera shumë e bukur, ndriçimi, shoqëria, verë, gjithçka. E dritat në fshatin Dublibare do të qëndrojnë deri në fund të vitit të ri, ku banorët ftojnë qytetarët që ta vizitojnë fshatin e tyre. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeffrey Hovenier dhe qytetarë të shumtë u mblodhën mbrëmë në Pallatin e Kulturës Asim Vokshin në Gjakov për të ndjekur koncertin e vitit të ri të Orkestrës Simfonike të Gjakovës. Nga aty u vlerësua ky organizim dhe talenti muzikantëve pjesëmarrës. Orkestra Simfonike e Gjakovës mbrëm ka mbajtur koncertin festiv në udhëheqjen artistike të dirigentit Pëllum Vula. Programi koncertit të këtij viti ishte i veçantë dhe i pa interpretuar ndonjëherë në Kosovë. 6 pjesë të reja premier u solon para publikut që mbrëm ishte i shumë në numër, duke mbushur plot salën e Pallatit të Kulturës Asim Vokshi.
koncert tani tradicional nuk është i mundur pa përkrahjen e juaj, pa përkrahjen e vend të komunës, i cili, të cilët për vite më radhë mbështesin aktivitetet tona, mbështesin Orkestrën Simfonike të Gjakovës. I pranishëm ishte edhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier, i cili e vlerësoi lart këtë ngjarje kulturore. It was lovely. It was really nice to see the Gjakovë. Ishte shumë e këndshme. Dhe ndjen shumë e mirë të jesh prezant në koncertin e Simfonisë së Gjakovës për Krishtlindje dhe vitin e ri. U kënaqëm shumë. Luajtën disa lloje të këngëve për Krishtlindje dhe këngë të tjera të zakonshme. Atmosfera ishte shumë e mirë dhe këta janë muzikantë shumë të talentuar. Gjakovë është e mirë njohur për muzikën dhe talentin në muzikë dhe kjo ishte shumë e dukshme sonte. Kryetari i komunës Ardian Gjini tha se ndjehet i lumtur kur para mysafirëve prezantohet një koncert i për masave të tilla. Orkestra Simfonike Gjakovës është e jashtëzakonshme, këtë veçantë, për çdo vit janë edhe më të mirë. Dhe performanca atyne dhe cilësia që tregojnë ka bu goxha buj në gjithë Kosovën. Si vjet kem pas edhe shumë mysafirë për Prishtinës, mysafirë të ndryshëm. Edhe si vjet e përcjelli një mesazh që kemi një orkestër që është jashtëzakonshme. Qytetarët gjithashtu e vlerësuan lart gjithë punën e orkestrës simfonike, duke treguar se këto ngjarje i duan vendit, sidomos në Prag festash. Shumë kem të knaqur, sepse kanë një natë shumë madhështore, sepse performuan shumë të rinë. Realizimi këtij koncerti u mbështet nga Drejtoria për Kulturën dhe Sport në Gjakovë. Në vazhdim të ndjekim grafike në parashikimit të motit. Sot në vendin ton kanë bizotruar mot kryesisht i vranët e me djel me temperaturat e ajrit, që kanë lëvizur nga 3 e deri në 10 gradë Celsius. Ditën e nesërme pritet që të mbaj mot i vranët ku temperaturat do të variojnë nga 6 e deri në 13 gradë. 3 deri në 10 gradë Celsius do të jenë temperatura gjatë ditës së enjtë, ditë kjo që do të karakterizohet nga motivranët e ko pas kohë me shi. Motivranët e me diell do të apërcjell ditën e premte me temperatura që do të lëvizin nga 2 e deri në 7 gradë Celsius. Motivranët e me diell do të mbizotroj edhe të shtunën, ku temperatura më e lartë e kësaj dite do të arrijë deri në 3 gradë Celsius. 2 gradë do të jetë temperatura më e lartë e ditës së diel, ditë kjo që pritet të shoqërohet nga motivranët e me diell. Motivranët e me diell parashihet të karakterizoj ditën e hënë, ndërsa temperaturat e kësaj dite do të lëvizin nga minus 2 deri në 5 gradë Celsius. Para se të ndahemi, ndjekim edhe njëherë temat kryesore të këtij edicioni. Është mbajtur dëgjimi publik me qytetarët e Gjakovës. Një mbodhjet aksidente në 28 orët të fundit në rajonin e Gjakovës. Fillon riparimi rrugës së sapo asfaltuar në fshatin Bitesh. Ju falenderojmë që keni përzgjedhur mediumin ton për të informuar. Për më shumë informacione mund të na ndiqni edhe në llogaritë tona në rrjetet sociale. Mirëmbetje.